Testet e kryera me programe kompjuterike rreth shkanqjeve të aksidentit që i mori jetën deputetit Sokol Oldashi nga inxhinierët elektronik të filialit të Mercedes-Benzit në Tiranë nuk kanë dhënë rezultate të sakta. Sipas policisë së Tiranës, këto teste nuk kanë qenë të sakta, pasi sistemi elektronik i makinës ishte i çekuilibruar. Ndërkohë vetë ekspertët e aksidenteve rrugore të policisë së kryeqytetit kanë arritur në përfundimin se mjeti me të cilin po udhëtonte deputeti demokrat po lëvizte me një shpejtësi 50 deri në 60 km/h, gjë që pritet të vërtetojë edhe nga prova elektronike, e cila ka dështuar. Ndërkohë gjatë kontrollit të makinës brenda në bagazh janë gjetur disa sende personale të deputetit Sokol Oldashi. Bëhet fjalë për 2 kompjutera laptop, 20 pako duhani bluar, qindra filtra cigareje, 2 libra për grupin muzikor Beatles, si dhe një libër tjetër ekonomik. Gjithashtu brenda në makinë është gjetur edhe celulari i tij, i cili pritet të rikthehet familjes pas verifikimit. Prokuroria e Tiranës është në pritje të aktit të ekspertimit mjekoligjor që saktëson shkaqet e vdekjes së Oldashit, si dhe aktin e ekspertimit që përcakton rrethanat e ndodhjes së aksidentit.